Përshëndetje, sot do t'i tregoj edhe një recet tradicionale, është fjala për petë festive me gjell. Është një gatim që përgatitet në disa zona veriore shqiptare, edhe është një recet që nanat tona, kanë përgatit si dhurat vajzës kur ka lind fëmijë. Po ashtu është edhe një recet shumë e mirë për këto festat e fundvitit. Përbërësit që na duhen janë një gjell fshati, 600 gram miell, vaj, 200 ml ujë, 200 ml qumsht, biber të zi, kryp, 100 gram gjalp, edhe këtu kam pakës miell sa për me I hap kulesht e brumit. Po fillojmë me përgatitjen e brumit. E marrim një enë edhe I përzim 200 ml ujë, 200 ml qumsht, 3 lugë vaj, edhe një lugë kryp. Qumshti dhe uji duan me qenë të ngrohtë. Do thot krejt kjo mas është e ngrohtë. Të përzim derisa tretet krypa e përzim. Tash penzem brumin. Të nxejmë brumin taman si për pite. Edhe kur të nxejmë brumin, këtë miellin që e kena nda pakës, e nxeshim pakës brumin. Edhe këtë brum tash e ndajmë në 3 pjesë mundësisht barabarta. Imbulojmë. Edhe I lejmë kështu me pushu gjysore deri në 40 minuta. Në ndërkohë, derisa brumi të pushon, ne po ja fillojmë po e përgatisim gjelin. I marrim 2 enë, një enë të thellë ku do ta qesim gjelin me zi, edhe një feltere sa për me skuq, do thot e skuqim gjelin para se me qit me zi. Fillojmë pra, ndezim zjarmin në feltere, edhe qesim vaj
sa për me skuq pakës. Edhe e marrim gjelin, do thotë e presim pakës mu nxenë. Tash, masi që u nxe vaj, e qesim gjelin me fëlgu. Se më toni shporeti me u përly, i qëtë një diqa përmi se tërpik shumë. Gjelin e përgoni në çdo anë. Unë mendoj që mjaft e kena shkush. E nalim djarmin edhe e qesim në enë ku dona me qit me zi. Unë që marrë këtë enë. Ja, kështu. Kjo recet mundet me u përgatit edhe me gjel me copa, do thot mundeni me coptu. Unë peqes komplet kësa here, po du me përgatit pak ma festive. Tash këtu e shtojmë me ujë, e mbushim me ujë derisa të mbulohet gjeli. Ja kështu. Edhe e ndezim zjarmin për fillim temperaturë më të lartë derisa t'ja fillon me vlu, e ma vonë e ulim temperaturë mesatare. Do thot në temperaturë të lartë derisa ja fillon me vlu. Kur t'ja fillon me vlu, ja shtojmë një lugë të plot kryp. Edhe një lugë rafsh të ushqimit biberzi. Edhe kështu tash e zvoglojmë temperaturën në mesatare. E mbulojmë edhe e lejmë me zi. Po vazhdojmë me përgatit petët, pula është u zi. Kena lanë me ndejt 40 minuta. Prej një kulaçi i nxjerrim 6 kuleç vegjël. Mundësisht njëjta. Dhe tash i hapim një ka një. Kur t'i hapim gjitha,
E ndezim furën. Furën e ndezim në temperaturë më të lartë, që është 250 gradë. Edhe vazhdojmë. E marrim gjalpën edhe shkrim në mikroval. Unë e shkrim mikroval. 30 sekonda në mikroval. I shtojmë pakës vaj. Dhe ja qesim shto një nëska pak. Edhe ja fillojmë i bashkojmë. Edhe kështu tash e zmadhojmë. Tash e marrim tepsin ku dojmë me pjek. Unë po përdori tepsi katrore. E lym pakës. Edhe tash këtë petën që e kemi pregadit, e hapim në tepsi. Mundoni me hap kadale. Masi shte hapim tepsi, do thotë e qesim me u pjek, dhe kështu vazhdojmë edhe me 2 kolesh që na kanë mbetur. Në temperaturë më të lartë, diku 9 deri në 10 minuta. E kontrollojmë. Vazhdojmë me pjesën tjetër, kulaçin tjetër. Prej kësaj i ndajmë prap 6 kulesh vegjël. Edhe vazhdojmë si në rastin e parë, procedura është e njëjtë. Tash 9 minuta peta paru pjek. E marrim një tepsi katrore të njëjtë edhe e lejmë me uftof. Tepsin që e kena pjek e lejmë pakës me uftof edhe vazhdojmë me qesim petën tjetër që e kemi pregadit. Vazhdojmë prap. Se kom lym, ka mjaft vaj prej herës kalume. Gati është, përqesim edhe këta në furrë. 9 minuta. Dhe vazhdojmë me kulaçin e tretë. Tash u banë në 9 minuta. Peta dytë shpjek. Shumë mirë. Edhe qesim këto.
me uftof. E presim tepsia derisa të ftofet, edhe qesim edhe petën e tretë me pjek. Kjo është peta e tretë edhe pjekim njëjtë 9 minuta. Nëntë minuta kam kalu edhe peta e tretë është gati. Edhe e ndalim furën. Edhe kjo është gati edhe e lejmë uftof. Pet t'i kena pjek, 3 pet, janë ftof, edhe pula kazi gjatë gjithë procesit, diku 1 orë e 20 minuta, e nalim prezjanit. Edhe pet para se mi përvlu me lang të pulës, i shpojmë ka pak që me i hy langu. Tash, masi që i shpojmë edhe i them poret, ja qesim langun e gjelit. Tash e marrim 1 litër lang të gjelit. Këtu është 1 litër. Edhe e përvlojmë pet, që do thot petat duhen me qenë të ftofta, langu duhet me qenë i nxehtë. Tash këtu për mi e qesim gjelin. Edhe tash ja qesim do biberzi për mi, pakës. Sa është e nxehtë, e mbulojmë. Edhe e lejmë me u zbut. Arsyeja që po e mbuloj është që me pi petat me pi langun. Edhe e lejmë u zbut edhe me u ftof dhe është e gatshme me shërby. Kjo ishte receta pet festive me gjell. Gëzuar vit i ri, ju dëshiroj një vit të mbar.